kohën. Pleurat, këtu e kemi pleuratin që e paralajmëruam më herët që është në pe institutit OTC. Ti ke ardhur me fol për institutin OTC, por më pas dveti aty kujna më shumë kështojat e pjekta atzibe. Fillimisht faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Realisht unë se konsumoj shumë kështenjen, po mirë po zimën e kisha preferuar më shumë. Zimën e kisha preferuar. Ne kemi një specialitet bile, se dia e kanë dhe qytete tjera, po familja e me ka ardhur prej PE-s, e kemi një specialitet kur zihen kështenjat, heket, domethënë, i heket livorja, shtypen, përzihen me sheqer, ti kallëzoj edhe ju fishikues, përzihen pak me sheqer, edhe tani në një farë pecete, pështillën edhe buon si kolaj të vogël. Edhe është ambëlsin shumë e mirë. As pjekët, as kurqë, është buon me kështoja të zime. Kush e ka përvu e din që është perfekt, shumë e mirë. Kështu që në është ta kështu të pëlqejnë ma shumë. Po më shtin me të thona, po vjen bëhu instruktori pas i qëris. I pas i qëris në institut. Po, se instituti ATC, pleuratin i me, se su prezentova me to, është drejtor institutit ATC, edhe është institut profesional. Du më thonë, merën, ta më në mi umësu, qysh me kry punën e juj në profesionin që ju e doni, ose që në cilën doni mu avansu, ose doni mi mësu, mi marë hopat e por. E një opetion është edhe pasticeria, e aty mundet mu mësu edhe në është akulashi i kështorjeve dhe marë dhe në si trajner. Po, e kënde keni për shumë trajner atë jatë? Janë trajnerët e ta mund të kualifiku me diploma, me përvoj pune? Pa tjetër, kemi disa trajner të cilët i trajnojnë disa grupet e pasticeris. Trajnerët janë tamam të fushës e pasticeris, me eksperiencë mjaft madhe, të certifikuar, të diplomuar, dhe më thonë, ta mani përkasin kësaj fushë me gjitha dokumentacionet, me gjitha eksperiencen e tyre, kështu që i kemi shumë të mirë. Të dhënë, pasticer, kuzhinjer, ndims kuzhinjer, ndims kuzhinjer, elektricist, menager biznesi, automekanik, hidraulikën, Ke ka për ta spjegu pa këtë punën e programeve. Tek ne zhvillohen programet tre mujore, që janë ndims kuzhinjeri, picieri, është pastaj hidraulika, dhe programet nëntë mujore, që përfshihet në programet nëntë mujore, është automekanika, instalues elektrik, është menager biznesi, është kuzhina, pra varsisht prej programit, zgjatë edhe afati kohori për fundimit të tyre deri në certifikim. Kështu që kjo është realisht struktura jonë organizative brenda Institutit Profesional ATC. Ne jemi duke mendu që të zgjerohemi me programet reja, gjithmonë duke lidhur me tregun e punës. Normalisht. Gjithmonë duke lidhur me tregun e punës. Duke po... Së mundini me trajnu, dikon më bua astronaut. Pa tjetër. Se nuk ka... Kështu që... Apo ka... E keni nëj ide ka pëthirë tregu i punës për me zhvillu kurset të reja? Ne shpesh herë realizojmë disa hullumtime në tregu në punës, për ta pas se si po inkorporohen këto programe që i kemi, dhe qka po kërkon tregu i punës për matutje. Mirë po aktualisht qëndrojmë këto programe shumir, edhe po mendojmë zgjerohemi programe të tjera. Për shembull, programe të dizajnit do t'i zhvillojmë të armën, që është një tendencë shumë e madhe të rive të shkojnë në këto programe, pastaj programet e IT-s, kështu që po mendojmë që një ardhme shumë e afer do të nga gjenë me këto programe për para. Ok, mirë shumë. Dhe më thonë, 3 mujore, 9 mujore, varsisht prej fushës, mundëri me mi marë këtë informatat edhe në Facebook është, apo instituti ATC. Pa tjetër, Instagram, Facebook, në rjetë sociale, jemi shumë aktiv. Mrapa në televizionin kemi prezentu edhe website-in, që ku website-i me krejt fushat që mundën i mi gjithë aty edhe me marë ma shumë informata për kurset. Pse e ka emrin ATC? Realisht, ne në Prishtin jemi DGB e Institutit Profesional ATC në Tiran. Është shkurtese Albanian Training Center. Dhe qendra shqiptare e trajnimeve. Është qendër e aftësimit profesional.
e cila e ka akreditimin edhe licencimin nga institucionet e Republikës të Kosovës. Pasi që jemi duke funksionu në Kosovë, këtë qendër po është akredituar edhe e licencuar për institucionet për autoritetit kombëtar të kualifikimeve, që është institucion relevant edhe institucion kredibil për ta kryer këtë punë, edhe për Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Po, i pas këtë edhe gjutë e huja, do të thonë, jo vetëm profesione, po gjutë e huja se janë të domosdoshme, në vërtet, për zhvillim të profesioneve të ndryshme, po edhe vesh nëse doni me mësu, nëse doni dikush me mësu gjuhën, mundet me ardha, po. Ke ka për ta spjegu pak ma holësisht këtë punën e gjuhëve të huja. Ne përveç programit, për shembull automekanika që përfundohet tek ne, shpesh herë i njëti kandidat e ka ndjekë edhe një program të gjuhës. Me arsyen se... Paralelisht, me arsyen se... certifikatat të cilat ne lëshohen për institutit profesionali dhe vullosen edhe protokollohen nga autoriteti kombëtar i kualifikimeve, janë certifikata që njihen ndërkombëtarisht. Edhe të rritë po e kanë tendencën dalin të punojnë jashtë vendit. Unë e them për fatin e keq, se unë du që fuqia punëtore të qëndrojnë Kosovë, mirë, po... Po mirë, se prapë qojnë pare këni. Me shpresë. Edhe paralelisht e kryjnë edhe një kurs gjuhës për të përqeni gatshëm tamam për tregun e jashtëm. Kështu kemi funksionuar çdo herë. Momentalisht e pas këtë anglishtën, italishtën edhe gjermanishtën. Këto gjuhë. Sa gjatë kursi gjuhës? Tash varësisht prej cilit nivel vazhdon. Mirë, po ajo çka ne konkretisht e bëjmë janë programet profesionale. Po. Pra, edhe vetë emri Thelbi është programet profesionale. Edhe ne kemi programet e gastronomisë që i mbulojmë shumë mirë, kuzhinën, dims kuzhinjerin, që është realisht është kuzhinë, është një kurs pak ma intenziv, se është 3 mujor, por realisht del taman kuzhinjer, po në aspektin e ndims kuzhinjerit. Kurse, pastaj është pasticieri që zgjatë në mujë, edhe del të aman pasticier me një eksperiencë jashtë zakonshme, sepse ke kanë institutin profesional zhvillohet mësimi dual, që është sistem gjerman. Pra, paralelisht me teorien zhvillohet edhe praktika. Laboratorët tona janë mjaft modern, edhe shumica e kandidatve që i kemi ne e kryjnë gati komplet pjesën praktike, e kryjnë brenda në institut. Mirë po, mësë të harojmë thejme që një muaj të fundit të zhvillimit të programit, ata dalin në biznes për të vazhduar praktikën profesionale. Pasi që ne si institucion i aftësimit profesional, obligohemi që një muaj të vendosim kandidatin në një prej bizneseve tona partnere. Edhe këtu qëndrojmë shumë mirë. Dhënë keni restorane edhe pasticeri partnere. Qindra marveshje bashkëpunimi. Trenjrat e keni kryesisht Kosovës apo të Shqipëris? Kemi kryesisht janë të Kosovës, kemi edhe të Shqipëris, kemi bashkëpunimi Shqipëri që ko pasko e vinë tutor, trajnera për ndo një aktivitet që e bëjmë. Shkojmë edhe ne atje, kështu që kjo relacioni jonë është mjafti fort. Nëse dikush është në akqyri, qëtash edhe thëtë, ha, shumë mirë, këka me provu me hynë njonin për këtën e kurseve. Kurja fillojnë zakonisht, qyshë procesi, qëka duhet me bohone, nëse që për shamull jam interesum për ndimës kuzhinjer, ose për kuzhinjer, qëtash? Fillimisht është mosha. Po. Duhet t'jesh në bi 16 vjeç, që t'vish të regjistrohesh tek ne. Okej. Thash më s'pëm thush zban nër 30 vjetë, të një s'pëk kualifikojshë. Jo, në bizë 16 vjetë dhe të vishë të registrohesh tek ne. Konkurset hapen nga qërshori edhe vazhdojnë deri në përfundim të tetorit. Kjo është afati kohor ku vazhdojnë konkurset. Aktualisht ne vese kemi fillu vitin akademik, mirë për janë disa kuota të lira në përgrupe. A, okej. Edhe ende... Do të kanë edhe 4 ditëvesh? Existon, po, existon mundësia ende që të përfshihen kandidatët në grupe. Normalisht, mund të krijohet edhe grupi i ri, me një përbërje komplet e re, sepse ke ka për ta sqaruar më mirë, ne nuk e ngarkojmë grupin me shumë kandidat. Po, okej. Për shkak se efektiviteti punës është shumë i madhë, kur grupi është i vogël. Normalisht. Edhe, se aty kanë me ba punë praktike. Po, po, po. Kuzhinjeri ka me gatu. Automekaniku ka me ba punë praktike, me regulu makinën. Në laboratorët të una. Elektricisti ka me bëj instalime elektrik. Dëmë thë regjistrimi se qëtash hyna, jem të këshur telefonin se hyna në faqen e juj, edhe këtu veç këka formularit, dëmë thënë edhe me një emër, në bi emër, e-mail, titullin edhe mesaj
një mesaj, ju e kontaktoni me njerë personin? Zak po, mjafton një mesaj i shkurt, qoftë në WhatsApp, Viber, në rrjetet sociale, apo shpesh të interesuarit vinë drejt në zyrën tonë, e cila gjendet në rrugën UQK për balë komunës e vjetër të Prishtinës, edhe procesi i regjistrimit vazhdon aty për aty, njoftohet me programin mësimor, njoftohet me kushtet tona, nënshkruhet kontrata, edhe vazhdon procesi i regjistrimit. Okej, për shëtë ashtë të menyja e faqes, ka dhe një farë e i pas 7 module junior progressive, që ka në këto? Kjo ka qenë, kjo webfaqja, po, ka qenë një... Asko ka e rëndësishme për shikus tash? Kjo ka qenë një lidhje me... Një lidhje ndërkomtare që ne kemi si institut profesional, që aktualisht edhe vefaqja ka pas muri për tri, kështu që kam bet edhe pse jemi shumë mirë dhe në këtë aspekt. Nëse dikush tash... Këto e krytëm pjesën e personave që dojnë mu informu, aplikimi edhe për kurset 3 mujore është qëtash dhe i fund të torit, apo? Po, për gjitha programet. Dëmdo këtë mundën i mi bo në webfaqe, i gjeni ose në Facebook Instituti ATC. Nëse dikosh për shambull është profesionist i një lëmije, edhe është që këtë kurs nuk e keni, njoni për kurseve, edhe që pezojmë, unë jam montazhere i filmit, edhe për thëmë, po du me punu me juve që me kriju një kurs të montajit filmit, 9 mujorë për shamu, ose të video montajit. Qysh mundet me arë dikush mu angazhu të ju si trajner? Realisht për programet të cilat nuk i kemi në listën tonë, existon... Po dhe nëse i keni? Po, në qovë se ne i kemi, është tjetër qërti. Mu punësu dikush të ju si trajner? Po, për shamu, zakonisht hapen konkurset edhe për trajner. Po. Ta zonë për pasticheri. Po. Hapet konkursi, kandidati aplikon për pozitën e punës, në burimet njërzore, thirët në intervjistët dhe vazhdojnë procedura tutje mirë, po për programet cilat nuk i kemi. Se kjo qështje edhe është shumë e theksume në disa rastet, për shemëll kërkojnë programet të ndryshme cilat nuk i kemi në listën tonë. A është proces tjetër, proces për cilin ne duhet të punojmë për të akredituar, për të licencuar. E kryo një plan programin, pashme tutor. Kryo një strategjit e punës, aplikohet pastaj për të merët akreditimi, edhe ne vazhdojmë me procedura tjera. Për shemblë në Kosovë operojmë nga viti 2016. Mirë, por ne nuk kemi startu në 2016 me programin. Për shkak se kemi përgatit komplet terenin, jemi akreditu për programe, e kemi kryu ambjente në përshtatërën. Plus e keni përdor përvojën e Shqipërisë. Pa tjetër. Edhe pastaj kemi fillu, kemi startu. Kështu që për programin e ri, është një procedurë cila duhet ndiqet. Oke, të më thëmë, po më i ka, nëse do në dikush me ju kontaktu, në me kryu një program të ri, pa tjetër, një përbashkëpunime jemi shumë të hapër. Edhe me kryu një plan program të ri. Ka sa është një trajner, apo ka ma shumë, diqka sa i përket programeve? Për grup, për një grup caktuar, ta zëmë në kuzhin, në elektricist, është një trajner, për një grup. Grupi tjetër mund të ake trajnerin tjetër. Mirë, po se cili grup e ka trajnerin? Dëmdo një trajner e për cilat grup gjatë tërkohës, edhe gjatë teorisë edhe gjatë praktikës. Pa tjetër. Kurse, kur kalon kandidatin praktikën profesionale, aje ka një mbikëqyrës në biznesin partnerë tonin, mirë, po gjitho herë është monitorim edhe prej koordinatorit praktikës që kemi në institut, ama edhe prej profesorit i cili është, prej realisht prej instruktorit i cili është mbikëqyrës i zhvillimit e ti në jasht ambientit ku aje e ka ndjek programin. Me fjallë tjera, i rini gati që me shku krejtë që shduhet edhe teoria, edhe praktika, edhe mu përpudh këtë dyjat me zveti, që taman përduket që është kurs që taman e përgatit dikon për punë, se vesh me ledzu liber teorie, këtë të mundën i me gjithë edhe në internet, po ana praktike, zbatimi i tëre, është shumë i rëndësishëm, ka njerë dhe ma i rëndësishëm. Shumë kandidat tonë janë të cilët vinë dhe regjistrohen edhe pse kanë përfunduar një fakultet dhe një drejtim të caktuar. Po. Dhe dëmonë kanë një diplom akademike edhe vinë regjistrohen pasi që ju ka mungu kjo komponenta e të bërit me dorë. Po, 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 po. Edhe më besoni që është e pa përshushme momenti kur ata vinë edhe e shojnë rezultatin e punës tyre. Në qofë se kam su për shemën se si punon një motor me djegjet brendshme në një prej fakulteteve të drejtimit makineris, nështë asë njëherë se ka pa. Se ka pa dhe se ka... Kurse të ne e hapë, e shetë vetë si punon.
Po, po. Edhe rezultati i punës aty për aty është i mahnitshëm për ta. Edhe realisht kjo është për të gjithë. Ndryshe është mja spjegu dikujt se si thejet një ve, po. Ndryshe mi thonë theje vetë. Përvojës edhe atyre që kanë kry fakultetet dhe kanë him profesion në fushën që kanë studiu, ata vetë dinë që kur futën të amon në punë, kur hinë të amon në punë, është kanë njerë dalimi si dita me natën, edhe kanë njerë mësojnë shumë a shumë për 6 mui punë, se që kanë mësojnë është ta për 2-3 vjetë në fakultet. Kjo për mu më ka ndodhë edhe saj përket fushës filmave, prodhimit filmave, që në fakultet zakonisht teori, ki mësën që shmu shkru skenari, që shmu boja jo, po kur gjë nuk e zavendësën punën të amon me qenë në një set, në një shesh gjirimit, edhe të amon me provu qysh gjirohet, qysh montohet, qysh kanë këtë procesin, njajtë është dhe me gazetari, plët studenta që vinë prej fakultetit të gazetaris, kur vinë televizionet, thëjnë, we, bashkë, kur gjë që kje spjegon mas miti, we, se nuk e presin me qenë bashkë qashtu. Për shemull, fëmijat të cilët po përfundojnë klasën e 9, realisht në klasën e 10, 11, atave se i mbushin 16 vjeç. Edhe nuk po orientohen në institucionet publike të arsimit qoftë të shkollimit mesëm të lartë. Vinë tek ne. A dinë cila është arsyeja? Nuk po du me imsu këto lanë tjera. Unë jam interesu në bona automekanik edhe po du me imsu vetëm për automekanikën. Unë jam interesu në bona elektricist, po du me imsu vetëm për elektricistin. Kështu që ndoshta koncentrimi vetëm e një furtë caktume, ato e nëzirë shumë ma profesionist. Sa orë në ditë e zakonisht i merë instituti puna trajnimi, se nëse mas i përthush që fëmit në bi 16 vjetë mundën me regjistru, ata spritët pejtën e me lonë shkollën e mesme, apo mundën edhe jashtë a shkollës? Pa tjetër, ne operojme edhe me ndrimin e paraditës edhe me ndrimin e pasditës. A, oke. Kështu që jemi me ndy ndrime. Zakonisht ora është 45 minutëshe, mirë po mbahën 2-3 seanca mësimore brenda një dite. Ku përfshije teoria, praktika, të regoha ma erë që është sistem duali mësimit. Po mu i ka mu bo kje pun edhe mas orarit shkollës, ose para orarit shkollës, vërësisht kërë kanë që mundet me bo dikush edhe kërë është në klasën e 10, për shambull, ose 11 të shkollës së mesme. Bile, keka për ta sharrua ende matutje këtë punë, ne vjen një kohë kur ne hapim regjistrimet për grupet e fundjavës. Pra edhe për të shtunën dhe të djelën, jemi të hapër që të kryojmë grupe, mirë po mësimi aty është ma intenziv. Që të kompenzohen orët gjatë javës regullt, aty mësimi është ma intenziv, band 4 seanca mësimore, 5 seanca mësimore, për gjitha ta që gjatë javës nuk kanë mundësi me anë me viju procesin aftësus. Pra vinë fundjavë dhe kështu, dëmonë jemi me shumë alternativa. Gjithë mund të hapër për ato që e the pak mërët e the shumë bukur. Ne përgadisim njerës për tregun e punës. Kjo është synimi jonë. Ai që përfundon tjeti gatë shumë për me punu. E qka është e veçanta që ende pa e përfundu ata po punësohen. O, mirë shumë. Dhe në pas ka raste që përgjën ka punë edhe pa përfundu trajnimin, masi e keni një gjusë ditë një famënyrë trajnimin, dhe atë bjenë shpesh në përrestorane me tarë dhe ushimi për shpis, masi kanë qenë në zonë sa t'ju i këzhinjerat, ose ndim të këzhinjerat. Në fakt po, shpesh tojnë ose me ta ndresh kërin papare. E ke prej shefit këzhinës, cili është taj? Shefit që ka qenë trajnim të ju. Pleurat, falimderit shumë. Ishte knasi. Vete pasticherin trajnerin për recetën e kulashve me kështoja, me kështenja që e fatëm sturin ma iret. Ishte pra kë instituti është halon në vërtit, po ishte muhabeti për institutin OTC, për një prej institutëve të pakt profesional në Kosovë, e keni edhe faqen, edhe në Facebook, instituti OTC shumë letë gjeni, ose ke, qyshke në faqen internetit, ipotc-ks.com. Aty i gjeni krejt informatat për kurset, po nuk ka dhe për këtë semester, ose për këtë sezon, duhet me konkuru brenda këtyre 3-4 ditëve në këtë institut. Falimderit edhe njerë. Ishte knaqësi, falimderit shumë.